Arba, që ka gandun me të vërtet? A dit edhe i kum pytu në këta, që ka putani me bëm e angër. Edhe ra, dhe më thonë darë ka për me bëm, o ne. E vërtet ta që i kum lutë gjithë cilin për me angër bëm. Po tash, momenten se së kum buka këtu, nërmal që ju nduft krejt këta me angër ka 2-3 dhe 10, në ashtë se s'ka po të buk, se bësaj se minit të nërë ishë ngi krejt gjithë cilin. Po tash, mirë, pas këmi hangë nga 8 vetë, pse këta të katërit e ardhën mas 10 minutave, do më thonë ka që patën vonista me ardha, se s'mu të marrë 10 minuta para, po ardhën mrapa. Unë e dhe Azimi, kina hangër mas të papë, veç pak me papë, veç pak, për zote, veç pak. Edhe unë Azimi kina hangër mas pakte, kur Niki u qupë, do më thonë me morë dytën, se Niki nuk i ka hangër tre, e ka morë një gjysë, kur u qupë me morë dhe gjysë, thash po ka prapë, kur u qupë e pas e s'ka, thash, nuk muj one përmenejt për bardhin apo për këta tjerë që vunohen 2-3 minuta dhe nuk vinë që atere me ongër buk që shtroa tavolina, unë nuk me milion për shumë ka zriotin pa ongër buk kur buka nuk e këto. Ta në 2 minuta ma se qërë. Ta ka në ongër darke. Pa gjyso ongër buka ka në shumë herë edhe arpës personalisht arpës ja kam lënë pjatën në tavolin. Po, shkallë që më duhet dorë, ka i kënë janë të shumë. E ka pas pjatën e vetë, qësh, që nuk ka qeni vetë nga të shumë. O keni nuk mërët mërët me djoni unë, po të se ka hongë për shumë. Se që hongë një pjatën, ka hongë për shumë. Mund të hongë di shka tjetër. Ka hongë për shumë. E bajnë për shumë. Apo ka, unë e razemi kënë hongë mas pati. Unë e razemi. A i kam kuptëm e vëllë, nuk një arrujt gojnë as një këtë ashtë tia sa ti. Po, leksion është me ongër këtë bashkë. Po, dhe. Ato që ka kuna në batë për që... Unë e këmë thonë, njesi me posë në durë. Unë e thonë, qaj se së është në suë, përkotojmë këtë bukë, s'ka të ongër dhe i në vatin tjetër. Pa, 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 s'ka në shpi me dosë të shpi. Në qëse unë nuk ka, e kam një qëdhim, kam një qëka. E, nësi e po, nësi e smuta, se të shkot të e. Po, jo, nësi t'i putë t'i e kjeti, t'i liqë unë kjeqë në smuta. Arba ka që të karantikët. T'i e kjeti shumë njerë. Unë e këmë pa ma shumë njerë. Po, mjë më mirë, është për gjithë, në qësë ai falur. Po, të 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 13 veta më ju dëgju, është e pa mundër njëtën po. Kljute me radhë. A u që cu tash? Dhe është anë gabim një më koni vetme që nuk jarujta juve, që juve një me kësë mutë edhe unë e mora dhe më thonë dëtyrën e juve për me përgatit bëkë, sa për këta tjerë ty beso ka manin asë fa keqë. Qfar pupe ma e ta kumë thiru kumë të bo mua bet që tok që të ullë kona, hajde pupe i kënë dhëmë, për një minut i kënë dhëmë. Mu më dhimet juve të është gabim jem juve që si kumë rujtë, se për këta tjerë shnet, ve shnet, së kam interesan më për këta tjerë. Mas 2 minuta vinë që i kam përgatit bëkë. Mirë, Ante. Qëtësi e apim shumë kakofoni për një temë që nuk duhet mu diskutu shumë. Duani me gjithë... Duani me gjithë gjuhën e përbashkët, me pa tjetër saj për këtë ushqimit se zbanë, sepse ju ushqeni prej një bugjeti, edhe tjetëra qka është me rëndësi, me rëni pak ma me humor se ata kanë qenë patate, patatet nuk banë muftofë, se kur ftofën edhe nuk hahen.